Komitete ndërministrore bëjnë disa ndryshime, po bëjnë ndryshime si pas dëshirës së një punonjësit policisë. Zero. Kjo gjë nuk është bërë asë njëherë. Sepse të bësh ndryshime të kodit rrugor, duhet ndërtuar mekanizm. Dhe mekanizmi vjen që të marrë disa disiplina, të marrë ekspertët të cile kanë disa vite në eksperiencë në Shqipëri. Dhe ata e din shumë mirë natyrën e aksidenteve. Që ndodhë, automjet këmësor, automjet, biciklet, motomjet e kështu me radhë. Dhe në bazë të eksperiencës, ka ekspert që janë 40 vjetë ekspert në tregë dhe din shumë mirë çdo të thot aksident. Dhe këta ekspertët të bëjnë propozimin e tyre, entet pronarë të rrugëve të bëjnë propozimet e tyre, policia të bëjnë propozimet e tyre dhe në fund fara të nxirret një produkt që të ketë vlerë për Shqipërinë, sepse aktualisht shikohet kod rrugor italian, merr për kthet dhe bën ndryshime sipas dëshirës të një zyrtari që rrin karrike se di çdo të thotë terren, se di çdo të thotë aksidente kështu me radhë. Dhe jo vetëm ne shikojmë që ashtu siç e parashikojmë që këmësorët, kodi rrugor, domethënë e parashikon shumë mirë pjesën që drejtuese mjeteve, këmësorët duhet kalojnë pranë nën kalimin të mësorës e vjetë e bardha. Nëse këto vjetë e bardha janë më shumë se 100 metër, janë më shumë se 100 metër larg nga aty ku është këmësori, këmësorët duhet të japin përparësi mjeteve të cilët qarkullojnë në këtë segment rrugor, më pas të kryendërpreje të rrugës përgjithshme. Dhe problemi tjetër është që nëse ne ekspertët nxjerrim fajtor këmbësorët në zonë urbane që kalojnë jashtë vijave të bardha dhe nuk i japim përparësi mjeteve në rrugë, neve jemi të gjykuar, të paraqitur, dhe kështu është krijuar trendi në Shqipëri.